Në pamën e vitit të ri e përzgjolli emrin e një vogluse ukrainase. Dëshirën e refugjatës nga Zaporizhjes të shkruar në këtë kartolin e plotësoi presidenti rus Vladimir Putin, i cili dhuroi një udhtim në rezidencën e atit Frost, i njohur si Babadimri rus. Kjo dhuratë u pranua nga prindrit e vajzës edhe pse ishte Putin, ai i cili i dëboi me luftë nga shtëpia. Kjo nuk e pengoi shefin rus të bëti dashur me 8-vjeçaren, kur foli në telefon. Da, Sashenka, privjet. Përshëndetje, Sashenka, apo të pëlqen tek Father Frost? Një dhurat i pari Rusis kërkoi edhe nga familja ukrainase. A shtu tje bëjshë si o panë? Përshëndetje mamin dhe babin tuaj, e di që mbilni domate dhe tranguj, a do të më dërgoni tranguj? Do të pres edhe dhuratat e vitit të ri nga ju. Mirë, të përqafoj dhe të uroj gjitha të mirat në vitin e ri. Gëzuar vitin e ri e dashur, lam të mirë Sashenka, të punë. S'novëm godëm, mili. Dhe svidenjë Sashenka, paka cëlluj tjeve. Në vendlindjen e Sashenkës, ku ndodhet edhe termocentrali më i madh përthamor në Evropë, po zhvillohen luftimet e ashpra ndërmjet Ukrainës dhe Rusisë.